një pikë shumë interesante që unë para pak ditësh po për çështje informimi po shikoja vendimet e komitetit për investimet strategjike dhe më bëri përshtypje dhe pastaj më desh të rikthehesha me bërjen publike të kësaj çështje. Vendimi numër 6 i datës 19 prill 2018, në të cilin Komiteti për investimet strategjike praktikisht merr një vendim në lidhje me kërkesën e shoqërisë Agroiliria Group për të marrë statusin strategjik, por e kushtëzon dhënien e këtij statusi me kërkesën që kjo shoqëri duhet patjetër të hyjë në marrëdhënie ekonomike me shoqërinë Trema Engineering 2, e cila praktikisht është shoqëria që zotërohet nga Oleg Deripaska. Dhe kjo është diçka që për mua është e pashembullt, sepse nuk ka asnjë qeveri që mundet të detyroj pa pritmas të hysh në një raport ekonomik me një operator tjetër ekonomik. Dhe procesi normal i aplikimit do duhet ishte midis dy kompanive, duhet ishte një proces vullnetar aplikimi dhe bashkëpunimi mes tyre. Dhe mua kjo pjesë më duket shumë e çuditshme. Dhe përkundër asaj që bëhet vazhdimisht në politikë këtu, që bëhet një kakofoni arsyeshmërisht e madhe dhe publiku rrallë herë arrin të sqarohet për një çështje nga pika A deri te pika Z, do duhej që faktikisht opozita, çdo opozitë normale në një vend demokratik ta thërriste kryeministrin në interpelancë për shpjegime. Por si zoti Çipa edhe unë faktikisht pavarësisht se e kam këtë dëshirë si qytetar e këtij vendit, druaj se kjo do të keq përdoret. Por do të ishte një mjet shumë normal dhe një hap jashtëzakonisht normal për të kërkuar shpjegime kryeministrit të vendit. Po. Sepse ne nuk mund vetëm të presim nga Amerika, domethënë. Po. Kjo është krejt anormale. Amerika ka interesin e saj dhe është ajo do të kujdeset vetëm për interesat e saj. Dhe në fakt opozita ka kërkuar sot Partia Demokratike zotin Rama në parlament, edhe në por që edhe në rastin nuk ka shkuar. Ishte hapur kryeministri i vendit ton duke i dhënë ato parat, do ishte shumë e vështirë për Shtetet Bashkuara që t'i jepnin një dënim kryeministrit ton, qoftë edhe politik pa i mbaruar atij mandati. Domethënë, është një situatë në cilën ne nuk do të shikojmë një veprim antagonist të SBA-ve ndaj kryeministrit. Pse? Sepse ai nuk është Edi Rama, ai është kryeministri i vendit tot, pavarësisht se mund të ketë zhvillime politike jo të favorshme, ose i mesazhe. Sepse politika e jashtme funksionon edhe me mesazhe. Mirë, me që flasim për drejt... Por me që fola për atë pikën, interesant është pika numër 22 të... takt padia... Ku thuhet që në 9 shtator të 2017-s, i pandehuri McGonagall u takua me subjektet B dhe kryeministrin e Shqipërisë dhe i kërkoi kryeministrit të Shqipërisë nën kërkesën e subjektit A, Gronezaj, që të ishte i kujdesshëm në dhënien e licencave për puset e naftës ndaj kompanive ruse. Dhe këtu dua të rikujtoj që dhe arsyeja pse është një shtesë aty thuhet që personi A dhe B, pra zoti Nezaj dhe zoti Duçka, kishin një interes financiar në vendimet e qeverisë në dhënien e këtyre licencave. Dhe dua të rikujtoj se para disa vitesh ka qenë çështja e dhënieve të licencave të naftës në jug, tre puset e naftës, në të cilët ka patur një kompani të lidhur me Gazpromin, Eurimax, e cila u interesua për të marrë licencën për puset, por ndërkohë ndërhyjnë shërbimet e huaja në ato momente dhe u neutralizua në një farë mënyrë, po pati edhe kompanit e tjera që u etiketuan si të lidhura me Gazprom, ka madje në fillim të vitit 2020 kemi edhe një sër artikujsh nga Birni dhe nga hashtag të cilët japin dy versione të ndryshme dhe unë mendoj se kjo pik i referohet pikërisht asaj atij momenti në kohë dhe asaj përplasje interesa, se ku hyn amerikanët në këtë pjesë dhe ku janë shkelur interesat e tyre, kjo është akoma për të parë, për të debatuar, ndoshta edhe duhet ta drejtojmë pak vëmendjen te kjo pjesë.
Por, ajo çfarë mua më bën të besoj është që personat e përmendur këtu, Nezaj, Duçka, edhe, po edhe një person i tretë i cili ka qenë ortak i tyre në shoqërinë që ata kanë krijuar në Shqipëri dhe kanë bler nga njëri nga personat që ka patur një licencë, ka marrë licencën për shfrytëzimin e pusave të naftës dhe që u anatemua si i lidhur prap me Gazprom. Mirë. Janë njerëz, ka jashtëzakonisht shumë kuptoj. Shtresa, nuk dua të hynë në detajet. Dhe me që po flisni për ka po. Qenë koleg dhe kanë bashkëpunuar në të shkuarën me shërbimet sekrete. Së bashku me Rosinin, dhe ajo duhet të themur që në qoftë se FBI-ja ka ngritur këtë çështje dhe drejtësia amerikane ka ngritur këtë çështje, do të thotë që kanë një dëshmitar, ka dikush që ka folur.